e fisika boshit është i përmendur, po dhe kopan gjithë kahjon, mirëpon shtëpi e pritse e vovnore gjithmonë. Unë kam këtë në influenza dhe kofonin, edhe kush e dje, nuk ka si fokë është për tripin e sotë. Asë për kam, a ka një shërif koponi, a ka në ndikë për nuke, edhe kur arë kemi bodhe, ne këna pas dashamirë shumë. Por se vërën e kësaj, ne ku morë të vërën shjena, ju poshin me jetë të tonë. Po, zotë i rujtë edhe juve, edhe po vjen mirë se unë njoftë mi herë. Ti pa shfosht me borë, pa i që me të thona koha si koha, vokësi si vokësi dhe shishola. Si kini hodhen nga shpija? Nuk kena keshve. Dhe pa kejde ti, po di se shkoshe.